Të nderuar telespektatorë që jeni duke na ndjekur në televizionin të UTA, mirëmbrëma. Sonte në kuadër të Kronikës Plus kemi të ftuar në studio nën kryetarin e Kuvendit të Malit të Zi dhe njëkohësisht deputetin e vetëm të partive shqiptare në këtë kuvend, zotin Genci Nimanbegun. Zotin Nimanbegun, mirëmbrëma dhe faleminderit që e keni pranuar ftesën që të jeni sonte në studio. Mirëmbrëma, zotër Çobaj, faleminderit edhe ju për ftesën. Atëherë, viti i kaluar ka pasur në punën e Kuvendit të Malit të Zi mund të shquhet për marrjen e disa vendimeve të cilat edhe mund të cilëson se kanë pasur rëndësi për shqiptarët në Mal të Zi. Pikë pare këtu në mend bie komuna e Tuzit, por normalisht ka pasur edhe vendime të tjera, disa prej të cilët pritet edhe që të vinë në kuvend gjatë këtij viti. Nga ana juaj, cilat do t'i veçonit, cilat do t'ishin ato vendime që gjatë vitit kaluar kuvendi mund të veçohet se ka sjellur në dobi të shqiptarëve në Mal të Zi, ose të paktën që kanë një lloj ndikimi në jetën e shqiptarëve. Po, dini, Kuvendi i Malit të Zi në vitin e kaluar ka pas dy fazat punimeve. Faza parë ishte kur nuk ka punuar në kapacitet të plot për arsye të zgjedhjeve vendore që ishin në një numër komunash në Mal të Zi, domethënë në Pranverë deri në fillim të verës 2018. Kurse në pjesën e dytë, ndoshta puna vetë aprovimit ligjeve ka qenë më shpejt apo më frutdhënëse dhe këtu do të veçoja që edhe në vitin 2017 kemi votuar buxhetin në të cilën ka edhe elemente zhvillimore për shqiptarët në Mal të Zi. Të mos të përmend investimet të cilat duhen të nisin apo janë të nisura, duhet të përfundojnë, si janë të infrastrukturore, rrugët të tjerë, por do të veçoja ligjet të cilët janë aprovuar në kuadrin e integrimeve evropiane, të cilat në mënyrë drejt për drejt kanë edhe me shqiptarët në Mal të Zi. Do të veçoja që kemi votuar shembull një ligj i cili ndoshta nuk është teknik vendim, është themelimi i Komisionit Zgjedhor për Komunën e Tuzit, i cili domethënë vazhdon në vazhdimsinë e të qenurit komune plot. Por kemi pasur edhe vendime investimeve, aprovimit të disa hapave që ka marrë qeveria. Kjo është shembull që është dhënë në qira afatgjate Truall në komunën e Kollashinit, ku investitorë janë për shembull kompani shqiptare nga Shqipëria. Kjo është ndoshta një vendim i cili nuk ka fituar fokusin në skenën tonë mediatike, por është sigurisht unë edhe kur kam menduar të votoj apo jo, sigurisht e kam vlerësuar se një hap i cili do të rrisë marrëdhëniet mes të dy shteteve, se zhvillimi ekonomik është ajo që ka neve shqiptarëve në Mal të Zi ndër me tjerave kërkojmë tërsa vite dhe shpresojmë që këto 2-3 vite të ardhshme do të jenë ato që kur të vuhen themelet e një zhvillimit më të vrrullshëm ekonomik, se përndryshe gjithë politika jonë vëhet në pikë pyetje kur nuk ka rezultate të zhvillimit ekonomik. Ju përmendet investimet e kompanive shqiptare nga Shqipëria në Mal të Zi. Mu më kujtohet se Partia Proserbe, gjithsesi Fronti Demokratik, ka pasur kritika të theksuara ndaj një investimeve ose ndaj interesimit të biznesmenëve shqiptar për investime në Mal të Zi. Tani nuk do të hyja në ato fjalë të përdorura në seancën parlamentare që ju keni pasur rastin dëgjoni, por në krahas me këtë ka pasur edhe një ngritje të toneve të agresive edhe të thoja në një mënyrë do të thoja ndoshta edhe tejet diskriminuese ndaj shqiptarëve nga ana e Frontit Demokratik, ku ju keni qenë edhe viktim disa herë. Si ka ardhur deri te kjo, do të thoja, kjo rritje e këtij agresiviteti? Cilat kanë qenë arsyet? Po sigurisht unë shoh këtë në disa aspekte. Domethënë, paragjykime ndaj shqiptarëve në Mal të Zi të disa profesorës politik, jo që nuk janë në zvoglim, po janë në rritje. Këtë ka të bëjë edhe me forcimin e politikës së djathtë, apo do të thoja tepër nacionaliste, që cilë bëhet edhe në rajon, edhe në Evropë. Janë frymë të cilat ndoshta përkrahen edhe nga jashtë, por sigurisht nuk kanë qëllimin e mirë, posaçërisht ndaj politikës që ne shqiptarët në Mal të Zi
kemi arritur të ndikojmë dhe të bëjmë. Mos harroni që synimet tona programore, gjithë subjekte politike shqiptare, forcës të cilët në takoj koalicionit shqiptar të vendosur, janë integrimet në NATO dhe integrimet në Bashkimin Evropian. Jo vetëm që nga shumë subjekte politike, në skenën politike maltezi, nuk janë qartë si e kanë qëndrimin për NATO, këtu do të, pse po them nuk e kanë të qartë. Deklarativisht ka subjekte që përkrahin këtë proces, por nuk kanë marrë asnjë hap në këtë drejtim. Për shembull do të përmend ato partitë ku marrin edhe vota shqiptare, siç janë URA apo demokratët, të cilët fare nuk janë të përcaktuar për këto integrime, por ato subjekte politike të cilët marrin pjesë në punën e Parlamentit Malizzi, duke përjashtuar vetëm socialdemokratët, të cilët edhe kanë votuar integrimin në Atlantën Veriatlantikut të NATO-s, subjekte tjera mund të cilësohen si subjekte politike pro-serbe. Pro-serbe në kuadër sepse të qenurit ose përcaktimit i takimit të një kombit është thelbësor, primarte ato dhe ato shpeshherë flasin për diskriminimin e cilit i bëhet një grupit etnik dhe këto është grupi etnik i serbëve, i cili nuk përkon me realitet. Më thënë nuk përkon me realitet. Unë ende, edhe pse ka politikanë shqiptarë të cilët thonë që serbët janë më të diskriminuar në Maltezi, fatkeqësisht edhe mos një kohë gjatë që merrem me politikë, ende diskriminimi ndaj shqiptarëve duket është më dallohet nga gjithë etni tjera, kemi dallime gjuhësore, kemi dallime fetare. Mos ju përkujtoja që ka lidhje ndoshta edhe me pyetjen e juaj. Për mua, vendimi më i rëndësishëm në Parlamentin e Malizzi, i cili ka pas lidhje me shqiptar, është propozim ligji të cilin unë kam paraqitur në parlament, edhe i cili nuk kaloi për shkak të mungesës të një deputetit, por nuk kaloi edhe për shkak të, do thoja, dualiteti politik të subjekteve të cilët e kanë përkrahur në tërësi, domethënë në votimin e parë, kurse kur është shqyrtuar amendamentet për shkak të, do thoja, hipokrizie politike, nuk është pranuar dhe ende do të kemi një periudhë ku dualiteti ligjor ndoshta mund të çojë në dëmtimin e drejtave të shqiptarëve në Maltezi. Do të ndalej pak të kjo çështje pasi kjo iniciativa juaj për të propozuar ndryshimin e ligjit për rendin publik erdhi edhe si pasojë e disa dukurive të njëpasnjëshme në pjesën e dytë të vitit kaluar, ku disa persona shqiptar u dënuan për shkak të përdorimit të flamurit kombëtar. Kemi diskutuar dhe në bisedë me ministrin për të drejtat e njeriut dhe popujt pakit, zotin Mehmet Zenka, i cili njoftoi se ligji për simbolet kombëtare, i cili para një viti e gjysmë është miratuar nga qeveria Malizzi, këtë vit pritet të dalë në kuvendin e Malizzi. Ju, kur e pritni gjatë, në cilën periudhë të këtij viti mund të thoni që ky ligj do të dalë, dhe çfarë do të bëhet me këtë nenin kontrovers të ligjit për rendin publik? Si do zgjidhet kjo çështje? Sa një sqarim paraprak, paraqitja e ndryshimit ligjit mbi rend publik nga ana ime nuk ishte vetëm rrëdhoj e dënimit të shqiptarëve, ishte iniciuar nga ajo. Por ne kemi në marrëveshjen e koalicionit të bërë me Partinë Demokratike Socialistëve dhe me nënshkrues tjerë që do të eliminojmë nenin 23 të ligjit mbi rend dhe qetësi publike. Ky është marrëveshje nga viti, kujtohet nga viti 2016, që brenda 12 muajsh do të eliminojmë këtë dualitet ligjor. Dhe këtu bëhet fjalë për 3 ligje të cilët duhen të harmonizohen. Domethënë, duhet të harmonizohet ligji mbi simbole kombëtare si etnik, jo nuk do të thoya si pakice nacionale, por si grupe kombëtare të cilat janë më të vogla në Maltezi, e dinë se nuk kemi shumicë, malazes janë 46% të Malezin, nuk janë më tepër, dhe ligji mbi qetësi publike me kushtetutën. Edhe pse qeveria në vitin 2017 ka aprovuar ligjin mbi qetësi publike, mbi simbole kombëtare, ato i kanë dhënë Ministrisë së Punëve Brendshme një afat disa mujor që me grup pune ta rregullojnë, harmonizojnë këtë ligj edhe ligjin mbi simbole shtetërore të Malizzi, që e propozon Ministria e Kulturës, dhe vonesa tyre ka arritur që për mua qartas të tregohet që
edhe në institucione publike, institucione shtetërore, të cilët është Ministria e Punëve të Brendshme, ende ka persona të cilët duan ta keqpërdorojnë këtë ligj, sepse për mua ky është haptas një keqpërdorim në dëm të shqiptarëve të Malit të Zi, se nuk ka polic që nuk e din që ai është simboli në kombëtar. Vetëm mund të dëshmojnë që nuk e din e shohin si simboli i shtetit të huaj, si simboli i Shqipërisë për to, dhe është aspekt ligjor i cili për mua ndoshta në Komunën e Ulqinit ka rezultuar me ndryshimin e shefëve të policisë, sepse pas këtyre incidenteve janë ndryshuar shefi dhe kryeshefi, zëvendës kryeshefi i policisë së Komunës së Ulqinit, por mos harroni kjo bëhet edhe si një vazhdimsi e punës tonë kur kemi kërkuar që në kuadër të institucioneve shtetërore që qinden në vend të jenë edhe njerëzit që janë me kombësi shqiptare. Tani, gjithë kjo zvarritje nga ana e Ministrisë Punëve të Brendshme një kohë, ka rezultuar që propozim ligjin në cilin kur e kam japune, qeveria ka amenduar me disa nene të cilet ndoshta edhe nuk i kanë përkat kësaj shanse dhe debati zhvilluar në parlament për mua ka treguar qartë që në Mal të Zi është duke u rritur edhe fryma e nacionaliste e neomalezezve, unë i quaj ato neoduklanizmi i malezijazve, i cili është i tepruar, i cili si çdo nacionalizëm mund të jetë i damshëm dhe në këtë aspekt për mua vetë debati do të laj pasoja do thoja në marrëdhënie me disa struktura politike dhe neve shqiptarëve, sepse qëndrimi besoj i atyre politikanëve nuk shihet si qëndrim ndaj propozimit të ligjit që kam propozuar unë si Genci Nimanbegun, por ndaj drejtës sonë si shqiptar që lirshëm fare si na përcakton kushtetuta, ligji aktual mbi simbole kombëtare, ta kemi përdorimin e lirë të flamurit kombëtar. Një në pyetje, qëndrimi i Partisë Socialdemokrate ju është përmendur edhe me deklaratat të shumta edhe nga ana juaj, por edhe nga ana të përfaqësuesve të partive tjera politike të shqiptarëve në Malzi, ndaj propozimit tuaj në kuvent. A kanë shfrytzuar këto parti këtë iniciativë tuajën për të ringjallur një lloj si thatë ju, ndoshta neonacionalizmi malazez edhe për të tërhequr ato drejt partisë tyne, e kanë bërë një lloj propagande, apo me të vërtet këto parti kanë filluar që të kenë simptoma të diskriminimit ndaj shqiptarëve? Dëgjoni, për mua është pak zhgënjyese se dikush që ishte në krye të Ministrisë së Punëve të Brendshme i përzin disa fakte. Mos shqyrtimi i rregullt i fakte për mua do të thonë ose është qëllimi në pyetje ose është padituri. Dhe shumë vështirë që të ketë naiv në politikë të mos ketë të paditur, se këtu ishte ndoshta për publikun nuk është sqaruar deri në fund, por për ne protagonistët e jetës politike, parlamentarët, ishte fare qartë që ky ligj, cilën ka propozuar unë, nuk ka të bëjë me simbole shtetërore të Malit të Zi, nuk i cenon as përdorimin e simbolit shtetëror, as për arsye që nuk e prek atë ligj, nuk e prek ligjin si përdoret simbolet kombëtare, simbolet e pakicave, sepse është ligj tjetër, të cilët janë në fuqi. Kjo vetëm eviton mundësinë që dikush të dënohet për përdorimin e simbolit kombëtar, dhe ishte qëllimi të definojë në mënyrë si është sa më demokratike përdorimin e flamurëve. Dini, jemi vend turistik dhe flamuret e shteteve huaj ka sa të duash në për institucione lokale etj dhe nuk e shohim, shumica e qytetarëve nuk e shohin si një pengesë të madhe. Dhe kjo për mua thellësisht ka të bëjë me qëllimin e subjekteve politike të cilat duke gjetur frymën kanë treguar atë frymën e tyre të vërtetë. Frymën e vërtetë që edhe krahas që ato deklarojnë që Mali i Zi është shteti i qytetarëve, në tërësi Mali i Zi është nisur nga një nukleus kombëtar i cili quhet Malazijas dhe është shtet kombëtar i malazezëve, ashtu ato derisa jeni ju në kuadër të kërkesave që malazesi përcaktojnë si të pranueshme, këtu kam fjalën për ta subjekte politike, jeni të pranueshëm. Kur keni kërkesa për drejta më të mëdha, atëherë ju jeni në kundërshtim me interesat e shtetit, se ato janë ato që cilët e përcaktojnë interesin e shtetit. Dhe kjo nuk ka fare të bëjë me strukturën multietnike dhe
religjioze të Malezi, e cila dini nuk ka popull shumicë, ka etni apo strukturat të cilat thellësisht kanë qenë për pavarësinë e Malezi dhe kanë mundësuar që malezët të kenë shtetin e vet. Dhe kjo nuk është kthyer, besoj unë, nga Partia Socialdemokrate, dhe të keni shumë shqiptarë të cilët janë brenda dhe do të desha të ndij pozicionimin e tyre ndaj tyre simboleve kombëtare. Jo ndaj legjitim, po dënimit dhe përdorimit të simboleve kombëtare. E qartë. Atëherë le të kthehemi pak Ulqinit. Ditët e fundit përsëri është rikthyer në skenë mbrojtja e Kripores. Kjo temë tashmë është një temë e vjetër, e cila zvarritet me kohë. Megjithatë, sektori jo qeveritar, partitë opozitare, sidomos, por edhe të tjerë, thonë që në mbrojtjen e Kripores, në zvarritjen e zgjidhjes së problemit të saj ka edhe ndikim politik, por edhe interesa të strukturave të ndryshme të lidhur me partinë në pushtet. Sipas jush, sa do të ndikojë ky ndikim politik, nëse ekziston, në zvarritjen e mëtejshme të problemit të Kripores? Dgjoni, nga debati publik ishte e qartë, besoj që ne si komunë, qytetarët e komunës Ulqinit, në një mas, do të thoja, plebiscitare gati, janë për mbrojtjen e Kripores. Dhe nuk ka asnjë subjekt politik i cili do të dalë publikisht të thonë që janë për një zgjidhje tjetër, apo unë nuk e kam regjistruar. Më kujtohen disa përfaqësues politik nga para 7-8 viteve, 5 viteve, 10 viteve, që edhe në debate publike, jo si deklarata publike, diku në mes rreshtës e vlerësonin që ndoshta me Kripore duhet një zhvillim ekonomik të arritet, duke e futur në mjegull e tentimin e pronarëve të kompanisë së Kripores që të ndërtojnë objekte, dini, hotelerike, apo ndoshta që ishte frika jonë si qytetar për banesa për treg, por tani duke u falenderuar, do të thoja, konsistencës subjekteve politike shqiptare që kanë qenë shumë të qarta, do të veçoj, edhe subjektin tim, subjekte tjera që veprojnë që ishin shumicën kohën në opozitë në komunën e malit të Ulqinit, që aty mos të ndërtohet dhe kemi arritur në marrëveshje politike që të definohet që Kriporia do të jetë zonë e mbrojtur natyrore dhe që të prodhohet krypa. Dhe aprovimi i studimit i cili tani ishte fjalë debata publike, studimit të mbrojtjes, është faza, do të thoya, përfundimtare deri në aprovimin e vendimit për mbrojtje. Por vetë fakti që studimi ishte përfunduar në fund të vitit 2017 dhe nuk ka ardhur në komunë të Ulqinit deri në fund të vitit 2018, tregon që 6 muaj, 7 muaj nga rezultatet e zgjedhjeve të fillimit të vitit të kaluar në komunën e Ulqinit dikush ka vonuar këtë proces, tu mendoj ndoshta adresës së qartë në Ministrinë e Turizmit dhe të mbrojtjes së mjedisit, por fakti që ka ardhur është më rëndësishme dhe tani duhet të shikuar si ky studim të përdorohet që vendimi të jetë sa më kvalitativ. Aty ka dilema të cilat janë dilema procedurale, menaxheriale, si do të rregullohet vendimi, por besoj në interesin gjithëve dhe besoj që ku vendi i komunës sonë pothuajse një zëri do të aprovojë këtë vendim brenda një afatit relativisht të shkurt kohor, një muaj apo një muaj e gjysmë, seanca fillon me 1 mars dhe do të kemi vendim i cili do të mundsojë që të fillohet potenciali zhvillimor i Kripores Ulqinit në atë variant të cilët e duam ne qytetarët e kësaj komune. Përveç për Kripores, një temë tjetër, e cila ka qenë edhe pjesë e marrëveshjes suaj me koalicionit me partinë në pushtet, është edhe problemi i Valdanosit. Gjithsesi kthimi i ullishtes së Valdanosit pronarëve të mëparshëm. Ç'mund të na thoni në cilën fazë është kjo procedurë? Çfarë ecurie ka pasur prej vitit 2016? Dini që në marrëveshjen politike, çështja e Valdanosit për ne ka pasur një koalicion shqiptar të vendosur. Në komunën tonë dini janë aktiv
Forca dhe Unioni Demokratik i Shqiptarëve. Ne çmojmë që një pjesë shumë e rëndësishme e marrëveshjes sonë, mos thuaj ndoshta edhe më e rëndësishme, për arsye që kemi kthyer mrapa shpresën ishpronarëve që do të kthehen në pronët e veta. Dhe nga viti 2016 deri tani kanë kaluar kohë në të cilën procedura është mbajtur gjallë nga ana e grupit të ishpronarëve me anë të juristëve edhe të ndjerë, zotëri Çapuni, i cili dikur e ka udhëhequr këtë lëndë, por edhe nga avokatët më vonë, e dini që mbrojtësisht edhe Gzim Haxhibeti, dhe procedura është përfunduar në katastrin e komunës sonë. Do thënë procedura këtu ka të bëjë edhe me vlerësimet e tyre ekspertëve, të cilët rrëdasht që të përfundojnë procedurën e mbrëmshme, dhe tani presim vendimin të parë të plot për kthimin e pronës. Ka ndonjë afat të caktuar kohor kur kjo mund të ndodhë? Unë nuk, pasi që nuk varet nga vullneti im personal, nuk mund të them afat kohor, por kjo është çështje ditësh. Çështje ditësh, spaku javësh, një javë, 2-3, ku pritet vendimi që të kthehet kjo pronë. Ky do të jetë për ne vendimi i dytë që të kthehet kjo pronë, por i pari kryesor që një procedurë e cila është procedurë e plot pranë katastrit, dhe besoj që do të jetë do të vlerësoja një ditë e lumtur për gjithë ishpronarët, por edhe për ne që puna jonë të na kthehet me rezultat të mirëfillt. Sigurisht jemi në kontakte të përditshme me struktura politike, të cilat sigurisht këtu nuk kanë të bëjnë me këtë vendim, por kanë të bëjnë me vullnetin që të përkrahet një proces i cili është proces i cili është i drejtë në mënyrë ligjore. Dhe është dashur shumë mund të arritë deri kjo ditë, dhe besoj që shumë shpejt, si takon ndoshta vetë kryetarit, apo do të jetë ata që cilët do ta bëjnë të ditur vendimi i cili do të merret në katastrin gjyqësor. Në fillim të muajit që vjen, gjithsesi me 3 mars, komuna Mere në Malzi, komuna Tuzit, ka zgjedhjet e para lokale si komunë me të drejtat të plota. Partitë shqiptare në këto zgjedhje do të kanë dalur me një listë të përbashkët. Të gjithë edhe subjektet shqiptare, por edhe përfaqësues të institucioneve të shteteve të tjera shqiptare si Kosova, Shqipëria kanë dërguar urimet dhe presin që shqiptarët të tregojnë rezultate të mirë në këto zgjedhje. Ju pritni që shqiptarët të kenë një rikthim në këto si subjektet më të forta, duke pasur parasysh se vitet e kaluara kjo nuk ka ndodhur. Si e shihni të ardhmen edhe konstituimin e pushtetit në Tuzë? Do të jenë shqiptarët kryesorët ato që do ta mbartin pushtetin? Kjo do të varet nga qytetarët. Sigurisht jo vetëm nga vullneti partive politike, por çka është domethënëse është që shqiptarët në çdo trev e kanë mirëpritur këtë koalicion të subjekteve politike shqiptare që veprojnë në komunën e Tuzit. Për mua si protagonist i gjithë këtyre ngjarjeve, marrëveshjeve, negociatave, nënshkrimeve, por edhe u kam pas nderin që jam i vetmi deputet shqiptar që e kam votuar komunën e plot, do të thoya 2 dekadash që subjektet politike e kanë si kërkesë politike. Formimi i koalicionit është një akt jo vetëm i mirëpritur, por edhe ishte i nevojshëm për rikthimin, ndoshta një lloj optimizmi brenda shqiptarëve në Maltezi. Këtu flasim për shqiptarët që jetojnë në komunën e Tuzit. Ndoshta kjo do të jetë shembull edhe për subjektet të tjera politike që veprojnë. Ju e dini që unë si pjesëtar i një grupit punues për ligjvënie në Maltezi për kthimin e besimit në procesin zgjedhor, i kanë ftuar gjithë kryetarët e subjekteve politike për konsultim, dhe edhe me këtë hap tani edhe më pak do të kenë disa subjekte, do të thoya të vogla, të nevojë të kenë arsyetim të refuzojnë ftesën, sepse ne spaku duhet të ulemi së bashku të bisedojmë. Dhe mandej të arrisim disa marrëveshje në mirën e popullsisë. Sidoqoftë në Tuzë,
edhe nëse subjektet politike nuk do të kenë rezultat që të jenë vetë udhëheqës të komunës, jam i sigurt pa zërën e tyre asgjë në komunën e Tuzit në të ardhmen nuk do të vendoset. Pse dëshmoj këtë? Sepse mos harroni, mos të ishin kërkesat të subjekteve politike shqiptare, komuna Tuzit do të ishte pjesë e Podgoricës dhe këtu në të ardhmen edhe do të zhvillohet debati politik në ato struktura të cilat ndoshta intimisht nuk janë për komunë plot dhe për ato për që janë. Qytetarit më në fund është e qartë edhe nga vetë fakti nuk janë të mjaftueshme më realizimi i disa marrëveshjeve politike, por është rezultati më konkret e këtu bëhet fjalë për potenciale zhvillimore, për rritjen e vendeve të punë, rritjen e standardit të jetesës, kvalitetin e jetës shoqërore, kulturore, dhe janë disa hapa të cilat janë të mirëfillta. Komuna e Tuzit sigurisht së shpejti do ta presë edhe lidhja e re kufitare me Shqipëri në drejtim të plavëve së Kutësisë, sepse dini që është përzgjedhur fituesi i tenderit, duket është investimi rreth 9 deri 11 milionë euro për rrugën prej Dinoshe në Cemtrieshit, në kalimin kufitar Grabon, kur Shqipëria të sa vite ka përfunduar këtë, dhe kjo është një ndër kërkesat tona, e cila edhe më buxhetin e vitit 2018 ishte parashikuar si rekomandim, por tani është në fillim të zbatimit të saj dhe besoj që janë hapa pozitive. Ka zëra që dyshojnë se komuna e Tuzit mund të përballet me probleme ekonomike. Duke nisur nga fakti që komunat e tjera të reja që janë formuar në Malëzi kanë probleme të theksuara. Ku qëndron Tuzi në këtë mes? Mund të jetë ekonomikisht më mirë se sa komunat që janë formuar, apo edhe ajo do të ketë njëjtin fat? Absolutisht Tuzi e ka një përparësi dhe tu jam dakord edhe me arsyetimin që në një kohë tani e japin përfaqësues të Unionit Demokratik Shqiptarëve që spaku edhe nëse vendimi për komunë të plotë të shpruar në kohë, këto do të thoya 15 vite janë shfrytzuar që të ketë një strukturë në komunën e Tuzit. Komuna e Tuzit nuk i ka të reja vendimarrjen, nuk i ka të reja disa struktura në komunën e vet dhe në atë aspekt nuk është në njëjtën pozicion si ç'ishte Petnica apo Kucia, si komune të reja. Gjithashtu potenciali ekonomik dhe numri i banorëve shumë fish më i madh se në komuna tjera. Mos harroni që komuna Tuzit ka mbi 10.000 votues vetëm, që thotë diku 12-13.000 banor, së paku ka në territorin e vet dhe potenciali ekonomik është shumë i lartë se këtyre dy komunave. Unë jam i sigurt se me një qeverisje të mirë, komuna Tuzit nuk do të jetë në afatgjat komunë e cila do të ketë nevojë politikë financiare, por komunë e cila të ardhurat e veta, ashtu edhe si komuna e Ulqinit, më tepër do t'i derdhë në buxhetin e shtetit dhe ato do të jenë për zhvillimin e zonave tjera. Kjo është një ditë që ne të sa kohë presim, ndoshta për komunën e Ulqinit për shkak të borxheve të prapambetura. Kjo do të jetë disa vjet më vonë, por duhet të kemi besim që gjithë neve na pret një ditë më mirë. Atëherë si përfundim, nëse na lejohet të bëjmë një përmbledhje të arritjeve që koalicioni juaj ka pasur si rezultat i marrëveshjes për formimin e qeverisë së Malit Zi. Sa jeni ju të kënaqur me arritjet që për këto 2 vite e gjysmë keni pasur, edhe cilat janë ato që deri në zgjedhjet e vitit 2020 mund të arrihen. Flas sidomos në nivelin qendror, por pastaj mund të ndalemi edhe te funksionimi dhe arritjet e marrëveshjes në Ulqin. Koalicioni jon në marrëveshjen e 2016 ka arritur që të bëjë një marrëveshje politike e cila i ka përfshirë shumicën e kërkesave politike shqiptare, të cilat i kemi pas një kohë shumë të gjatë. Dhe kjo ishte sigurisht do të thoya një jo befasi, por si edhe rezultati i qëndrimit ton, që edhe me emrin që kemi jap koalicionin Shqiptar të Vendosur, kemi jap qartë një mesazh që nuk jemi më të kënaqur vetëm me shimin e marrëveshjeve, por i duam që të kemi të avatizuara edhe realizimin e marrëveshjeve apo pjesëve të marrëveshjes.
Kështu që vetë komuna Tuzit apo aprovimi i planit hapësinor të komunës sonë në harmoni me qëndrimet e komunës, të cilët qeveria një kohë gjatë ka refuzuar, që në mënyrë të përbashkët të përmirësojmë gabimet që dikur politikanët ashtu quar të shqiptarë kanë bërë kur ja kanë dhënë planifikimin hapësinor shtetit. Ju e dini që këto e ka ba dikur në vitin 2008 ish kryetari i komunës Solgjinet atëherë, edhe pse mandej është kandiduar prapë si në krye të një liste shqiptare e cila i ka ba shumë dëm këtij vendi. Ne kemi arritur marrëveshje politike ku gjithë troja shqiptare i kemi përfshirë në marrëveshje dhe kemi pasur rezultate shumë të kapshme. Por si çdo bisedë kur mas shumë viteve arritet deri te një rezultat i pritur, ai nuk është më aq i kënaqshëm për popullsinë. Kështu edhe vetë arritja e komunës plot Tuzit nuk jam i sigurt që vetë popullsia ka përjetuar si diçka të sukses politik, por ndoshta si një lëmosh politike, dhe unë ju siguroj që kjo nuk është e tillë. Për çdo hap në demokraci, në politik, duhet luftuar shumë dhe duhet qëndruar, sepse do të thoja ai kundërshtari politik i ka interesat e kundërta dhe çdo herë ai do të shikojnë që kërkesat janë ca më të vogla dhe më pak të realizuara. Kështu edhe marrëveshja politike ka shumë pjesë të cilat nuk jemi posaçërisht të kënaqur me afatin e realizimit të tyre. Dhe këtu kemi po jap si shembull arritja e marrëveshjes, aprovimi i planit hapësinor ku definohet që zona kryqëzore së shembull është e mbrojtur, por nga ana tjetër kemi një zbrasti gati një vjeçare të aktiviteteve që kjo të aprovohet në komunën e Ulqinit, por kjo është varë nga shteti. Dhe kjo vetëm dëshmon që duhet një konsistencë politike dhe që kërkesat që realizohen politikisht vetëm japin rezultat nëse barten nëpër subjekte politike shqiptare. Sepse nuk më kujtohet asnjë kërkesë e subjekte politike të tjera të cilat është realizuar ishte në një interes të përgjithshëm të komunës. Sa ka ndikuar këtu edhe influenca e diplomacisë vendeve tjera shqiptare si Kosova dhe Shqipëria? Ka lehtësuar punën partive politike shqiptare? Po, ndoshta kjo pyetje është pak pyetje diskutabile, ndoshta dikush tjetër, analist politik ndoshta mund të përgjigjet më saktë. Unë di raste kur kemi pasur edhe dëm, por edhe mirësi nga përkrahjet të cilet politika qoftë në Shqipëri në Kosovë ka bërë, por kjo të ndjenjat e mia të cilat janë vështirë të dokumentohen. Ne kemi jap porosi të qartë politikës edhe në Shqipëri edhe në Kosovë që kërkesat tona politike sigurisht çdo herë kanë pasur në fokus edhe gjendjen e përgjithshme të rajonit, integrimet euroatlantike, të cilat duhet bërë në mënyrë të përgjithshme, dhe se shpesh herë kërkesat tona i kemi zvogluar dhe nuk kemi qenë aq të zhurmshëm. Tani me zgjidhjen e shumë çështjeve, integrimet në NATO, do të thoja hapat të mëtetejshme në mbrojtjen e ambientin, që është hap edhe kjo kapitulli 27 për mbrojtjen e natyrës, ku e dini që është ndoshta rasti vetëm ku përmendet kryqëzorja si duhet të jetë mbrojtur dhe që Evropa insiston atë, që përputhet me kërkesat tona politike, dhe ne aty në partnerëve i falenderohemi. Kemi pasur rezultat, por kemi pasur edhe do të thoja zvarritje të disa kërkesave, por kjo ka të bëj me një situatë në rajon, me çka gjithë qytetarët vënë porosisë apo subjekte politike shqiptare janë plotësisht të pajtueshëm me politikën e ardhshme të cilën e ka bërë qeveria Malizi, jo vetëm kjo, po edhe në mandatet e kaluara. Kurse në segmentin e decentralizimit të pushtetit apo udhëheqjes së privatizimit apo do të thoja zhvillimit ekonomik jemi tepër të pakënaqur. Jemi shumë të pakënaqur dhe kërkojmë më tepër rezultate dhe unë ndinj si borxh të cilët qeveria Malizi ka ndaj komunitetit tonë dhe borxhe janë to shumë të mëdha. Po sa i përket Ulqinit, se tashmë po bëhet një vit nga mbajtja e zgjedhjeve lokale dhe partitë shqiptare të gjitha
së bashku me disa parti qytetare ndodhen në pushtet në Ulqen. Edhe ekziston një shumicë pothuajse absolute. Por rezultatet, edhe pse nuk priti ndonjë avancim spektakolar, përsëri ishte vërtet qartë që ka një stagnim. Bileqit gjendja ekonomike shkon drejt përkeqësimit, dy ndërmarrjet më kryesore në Ulqen janë të bllokuara, kërcënohet për bllokim edhe komuna e Ulqenit, kurse ndërmarrjet kërcënohen në falimentim. Si do ta cilësonit ju këtë koalicionin në Ulqen? Punën e tij. Duke mos e shmangur përgjegjësinë qoftë të subjektit tim politik, qoftë edhe time personale. Dini që jam të 7 vite në kryetarit të subjektit politik. Pozita ekonomike në shumë ndërmarrje janë si rrëdhoj e demagogjisë politike apo korrupsionit politik, të cilët ndoshta edhe subjektet politike tjera e kanë shfrytzuar vite me radhë në mbi popullimin, mbi punësimin dhe manipulimin e votues me anë të vendeve të punës. E dini që subjekti jonë politik shumë shpesh herë ishte kundër tyre dhe ndoshta edhe kemi pas pasoja dhe nga ana votuesit si kinse nuk kemi realizuar premtimet. Por kjo në afatgjat nuk mund të zgjidhet në mënyrë pozitive kur jeni në borxhe dhe tani vjen koha e pagesës së tyre borxheve. Dhe sigurisht unë jam shumë i palumtur kur edhe marr vesh edhe nga mediat edhe nga kontaktet të drejta që drejtoria për tatime e Malit Zi ka një qëndrim të tillë ndaj ndërmarrjeve publike. Por kjo sigurisht është koha kur ne apo që politikanët e kanë përzirë trezën dhe tani duhet pastruar ajo. Nuk jemi sigur që një koalicion kaq i madh në komunën e Ulqenit mund të rezultojë së pari me një lloj përgjegjësie ndaj punës dhe fokusit në punë, se ka interese shumë divergjente. Shpresoj që komunikimi të jetë i mirëfillt, mos të jetë sabotazhe politike të cilat kur ne ishim në krye të komunës i kemi pas ka subjektet kinse të koalicionit, por kanë vepruar vetëm në mënyrë të bëjnë sabotazhe politike, në fakt edhe ato sabotazhe janë kthyer, do të thoja, gjithë subjekteve politike në rezultat të mbrapsht. Do të thënë hupi e besimit të qytetarëve ndaj politikanëve, ndaj politikës. Duhet të çohet një mesazh i qartë qytetarëve. Politika është një zanat që gjithë tjerë dhe nuk është i lehtë, është shumë i vështirë. Dhe këtu sigurisht duhen të dinë që qëllimet e marrjes së politike të disa individëve nuk janë të pastërta, nuk janë të qarta, nuk janë në nivele demokratike. Për ne është koha e fundit që vlerat më demokratike t'i pranojmë. Dhe kjo ka të bëjë me transparencën në punë, me rezultatet punës, por ka të bëjë edhe me, do të thoja, me një përgjegjësi, me raportim të punës e cili i bëhet qytetarit. Ju përmendet përgjegjësinë, ju nuk jeni jurist, por jeni ligjvënës, keni kontakte me jurist, keni ndoshta edhe një njohuri bazore sa i përket kësaj çështje. Si ka mundësi që një qytet, së bashku me ndërmarrjet, të sillet pranë falimentimit, edhe kërkush nuk ka asnjë përgjegjësi ligjore. Mos të flasim për politikë, sepse kjo mund ndodhë në vende tjera, por nuk ka përgjegjësi ligjore. Është kjo mungesë e pavarësisë së gjyqësorit, apo është edhe mungesë e mentalitetit ton, që nuk bëjmë presionin e duhur as politik, por as njerëzor ndaj këtij institucioni. Dëgjoni, është fare e qartë që mos flasim në përgjegjësi. Unë jam për atë që të merret rasti konkret, të flitet për ndërmarrje konkrete, vendimet konkrete të cilët kanë japë rezultat që ndoshta dikush mos të jetë në situatën e duhur. Dhe kjo sigurisht ka të bëjë me atë që nuk ka funksionuar shteti së drejtës. Ky është i rrugtimi në Evropë që kërkojmë ne, cili duhet të japë rezultat më të mirë. Se atëherë do të pavarësohet gjyqësori, atëherë do të jetë më i drejtë dhe vendimet nuk do të merren në i gjyqësorit duke ndigjuar si do të reagojë kjo politikisht, por mbas të ligjit. Nëse dikush ka keq përdoruar buxhetin, nëse dikush ka masa ligjore të cilët duhet marrë dhe si duhet vepruar. Dhe kjo ka të bëjë me situatën e jonë, ne situatë jemi
në luftë politike, mos harroni, subjekte politike shqiptare shumë herë janë nisur nga fusha, nga livadhi, kanë arritur rezultate politike, kurse kundërshtarët jonë çdo herë ato rezultate ka dashur me na nënvlerësu, mi tregu si nuk janë të mira. Ne jemi pjesë integrale të kombit shqiptar. Kërkesat tona nuk i kemi nacionaliste, i kemi demokratike, dhe fatkeqësisht gjithë rajoni është tani duke u ndodhur në një fazë kur ndikimet e huaja apo vetë shikimi në demokraci është i freskët për ne. Mos harroni, këtu votohet lirshëm vetëm 25 vite. Do të dikuj duket shumë, por ne mekanizmat kryesore të demokracisë nuk i kemi marrë si tonat, po si të importuara. Brezi i ri i cili tani edukohet, ai nuk do të ketë hipotekat e kaluarës, besoj që edhe do t'i lajmë një situatë ekonomike më të mirë që të zhvillohet qyteti, komuna, bashkia jone e shqiptarëve në drejtim të duhur, dhe për mua përfundimisht drejtimi i duhur është duke marrë vlerat më të mira nga Evropa, ruajtur traditën tonë, por edhe besoni duke ngritur ura në mes popujve të rajonit. Ballkani, sado që është i konfliktuos, është një zonë ku njerëzit duhen të dinë që nuk ka një fqinj tjetër, ne nuk mund të ndrojmë banimet o banesat, përndryshe do të bëhet luftë, nga lufta besoj që jemi larg një kohë, por vetëm integrimet të cilat na integrojnë kjo shoqëri më të mira se ne do të japin rezultat më të mirë për qytetarin. Atëherë, zoti Nimanbegun, temat janë të shumta, fatkeqësisht nuk e kemi as kohën në dispozicion që të shtjellojmë të gjitha, por besojmë dhe shpresojmë se në të ardhmen do kemi përsëri rast që të bisedojmë lidhje me to. Atëherë, unë ju falenderoj edhe një herë që ishit sonte prezent në studion tonë, dhe faleminderit që erdhët. Faleminderit edhe juve. Atëherë, të nderuar miq që na përcollët nëpërmjet kanalit televizionit të UTA, ju faleminderit që qëndruat me ne. Natën e mirë dhe miropafshim.